Kryeministri i Greqisë ka marrë përsipër postin e ministrit të jashtëm pas dorëheqjes së Nikos Kotzias. Alexis Tsipras përcolli mesazhe të qarta si për ligjvënësit grek, por edhe për ata maqedonas, se nuk do të toleroj asnjë strategji personale në linjën ndërkombëtare në vend, dhe se Maqedonia nuk do të bëhet kur pjesë e organizatave ndërkombëtare me emrin Republika e Maqedonisë. Vendimi im për të marrë përsipër portofolin e punëve të jashtëm është dëshmi e cila sinjalizon vendosmërinë time se do bëj gjithçka është e mundur për të siguruar përfundimin me sukses të marrëveshjes historike të prespës e cila përmirëson rolin ndërkombëtar të vendit. Tsipras tha para mediave se inkurajon Maqedoninë të vazhdojë procesin për ndryshimet kushtetuese sipas marrëveshjes. Dua që të inkurajoj fqinjet që të vazhdojnë me proceset me guxim dhe vendosmëri për të bërë hapin vendimtar në përmbushjen e detyrimeve sipas marrëveshjes historike të prespës, sepse për këtë nuk do të ketë mundësi tjetër. Përsëris edhe një herë se Greqia nuk do ta pranojë integrimin e fqinjit tonë në asnjë organizatë ndërkombëtare, në BE apo NATO me emrin kushtetues Republika e Maqedonisë. Kryeministri grek sqaroi se e pranoi dorëheqjen e shefit të diplomacisë Kotzias me zemër të thyer. Nikos Kotzias i dorëzoi dorëheqjen kryeministrit këtë të mërkur pas konfliktit me ministrin e mbrojtjes Panos Kamenos. Ky i fundit partner kryesor i koalicionit ka deklaruar se nuk do të votojë në parlament zbatimin e marrëveshjes së prespës. Ndërkohë mbajtja e postit të ministrit të jashtëm nga ana e kryeministrit Tsipras pritet të ndikojë edhe në negociatat me Shqipërinë për kufirin detar.